gjua, gjua e letërsisë. Ideja është që Artani po merret me historinë, sepse është i pakënaqur nga realiteti dhe ka vendosur ta ndalojë, si të thuash, atë angazhimin qytetar dhe angazhimin profesional. Jo, është ashtu, Murgu i drejtohet një të kaluare për të folur për të sotmen. Dhe për të folur për të sotmen, sepse ka një arkeologji diesh, që quhet në, ta zëmë në filozofi, po jo vetëm, arkeologji e dieve, e cila thotë se në fund fundit nuk duhet kuptuar vetëm dia, po edhe dia për dien. Dia për dien dhe dia për dien na çon te arkeologji e dies, pa të na tregoj se si kanë evoluar konceptet, vlerat e kështu me radhë. Pra këto të dyja nuk janë. Një, nuk është libër për murgjit, por është libër për realitetin e sotëm. Dy, nuk është një rrëfim autobiografik, pavarësisht se element autobiografik ka. Një zonjë shumë e avancuar si kritike letrare, dje më pyeti dhe më tha, ku e gjete temën dhe pse e gjete këtë temën? Çfarë ka të bëjë me ty? Në fillim gjete temën, pastaj bëre kërkimin, apo ku di unë se çfarë? Edhe zakonisht unë me zonjat janë shumë i sinqertë dhe i thash që shiko. Po, impulsi i parë më ka ardhur nga brenda. Pse më ka ardhur nga brenda? Sepse në një moment të caktuar psoj një goditje shëndetësore shumë të fortë. Përpara 5-6 vjetësh. Edhe si çdo njeri e kalon historira të kaluara, thonë, o vdesë shpëton, o shpëtova, vazhdon jetën, s'ka problem. Dhe çfarë filloi të kërkoj që ç'është kjo ndjenjë, që ti nuk ke lidhje më me botën. Ti je brenda botës, por nuk ke asnjë lidhje me botën. Dhe bota ka ndryshuar. Dhe në një moment të caktuar duke kërkuar, autor pas autorje, unë kalova në një fazë të dytë. Nga faza e ndjenjës time subjektive, fillova të kërkoj dokumenta. Pra të kërkoj shpjegimin e krizës time ekzistenciale. Duket si një gjë shumë skematike, sikur një autor po fillon ka një impuls personal, pasaj shkon tek ca dije e kështu me radhë, po faktikisht kështu më ndodhi. Atëherë fillova të studioj dhe studimet e mia më çuan tek disa autor bizantin të shekullit 2 dhe të 3 pas Krishtit që kanë punuar në Selanik, në zonën e Selanikut që pastaj afrohet deri në Apolloni dhe të cilët pastaj shkuan dhe u transferuan në Konstantinopoj në pozita shumë të larta të fesë. Po jemi akoma përpara ndarjes së fesë të kishës romane dhe të kishës Konstantinopojës, që është shumë e vonë. Ne jemi akoma në shekullin e 2 e shumëta të 3. Atje gjej disa autorë të cilët janë neoplatonian, që marrin pikpamjet e Platonit dhe përpiqen të bashkojnë nga njëra anë Biblën e re, Dhjatën e re, me Aristotelin, filozofin Aristotelit, dhe me filozofin e Platonit. Zëvëtëson fotografin, me lindjen e kinemas,